Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ndodhet për vizitë në Shtetet e Bashkuara, gjatë së cilës deri tani ka zhvilluar takime të shumta me biznese amerikane, kryesisht të fushës së teknologjisë informatike në Silicon Valley, pjesën perëndimore të Shteteve të Bashkuara, dhe që prej dy ditësh ndodhet në Washington, ku është takuar me ligjvënës të ndryshëm nga të dy partitë, si dhe me këshilltarin e presidentit Biden për sigurinë kombëtare, Jack Sullivan. Por cili është synimi i kësaj vizite të gjatë, cilat janë pritshmëritë e tij nga kjo dhe si është situata në Kosovë? Për të gjitha këto, do të flasim tani me kryeministrin Kurti, të cilin kemi kënaqësi ta kemi ftuar në studio. Zoti Kurti, mirë se erdhët. Mirë se gjej. Zoti kryeministër, kjo është ndër vizitat më të gjata të një kryeministri të Kosovës në Shtetet e Bashkuara dhe ajo që ka rënë në sy janë takimet e shumta me bizneset, kryesisht në lëmit të informatikës që ju keni zhvilluar. Publiku tashmë është njohur me emrin e shumë të kompanive që ju keni takuar dhe pa kaluar në listën e tyre. Cilat janë pritshmëritë pas takimeve me këta drejtues? A ka ndonjë premtim konkret për në Kosovë? Në fund të muajit të kaluar isha vetëm 2 ditë në Washington DC me rastin e funeralit të zonjës sekretare Madeleine Albright, së cilës i kemi shumë borxh si shteti i Kosovës dhe kombë shqiptarë për shkak se ndërhyrja e NATO-s kundër Jugosllavisë dhe Serbisë së Miloševićit pra 23 vjetësh mban vulën dhe nënshkrimin e saj. Dhe pas një jave erdha sërish në Washington DC, po e fillojmë negociatat për marrëveshje me MCC-n, Korporatën e Sfidave të Mijëvjeçarit, për programin e kompaktit, që është 236 milion dollar dhe përfshin trajnimet e profesionistëve për çështjen e sektorit të energjisë dhe sidomos të grave aty, dhe në anën tjetër gjithashtu edhe bateritë akumuluese. Prej Washington DC fluturova për San Francisco, ishte hera e parë që shkova në Bregun Perëndimor, në Silicon Valley, ku takuam shumë ndërmarrës, të cilëve u shpjeguam që Kosova është vendi i përshtatshëm për investime, meqense ka qeverisje demokratike, është e para sa i përket sundimit të ligjit në Ballkan sipas World Justice Project, sa i përket korrupsionit ka lëvizur lart për të mirë në 17 vende sipas Transparency International, ndërkaq sipas reporterëve pa kufi, po ashtu 17 vende më lart sa i përket lirisë medjave. Kemi bërë gjykatën komerciale në Kosovë dhe gjithashtu rritja ekonomike impresive dyshifrore në Kosovë ishte ftese jona, jo që bizneset të vinë të sakrifikojnë në Kosovë, por që të vinë dhe të fitojnë aty. Megjithatë, Kosova është në konkurrencë me vendet e tjera të Ballkanit. Ju jeni një vend i vogël dhe për të tërhequr investimet duhet të jeni një vend tërheqës për ta. Kosova po ashtu nuk ka traditë të madhe. Çfarë i ofroni ju bizneseve që vendet e tjera të rajonit nuk mund ta ofrojnë? Në Kosovë janë 650 kompani vetëm në fushën e teknologjisë së informacionit, 10% prej tyre janë në pronësi të huaj, 21% janë në pronësi të përzier dhe 70% prej tyre eksportojnë, 60% të produkteve që bëhen janë për eksport, pra Kosova ka indikatore që të shëndrohet në një lloj Estonie të Evropës juglindore. Kemi moshën mesatare 30 vjeç, 2/3 të popullsisë 95 vjeç, që të gjithë dinë anglisht, një pjesë e mirë edhe gjermanisht, ka talent që do çliruar dhe sikur se biznesmenët amerikan, po ashtu edhe tash shqiptar amerikan, i kemi ftuar që të vinë dhe të fitojnë në Kosovë, e në të njëjtën kohë edhe ne të kemi një zhvillim edhe më të hofshëm socioekonomik. Për një vizitor të huaj, sa do që Kosova është shteti pavarur dhe sovran, me gjitha të nuk mund mos marri parasysh edhe faktin tjetër që Kosova është ende një vend që nuk është antarësor në KB, ka problemet pas gjithra me fqinin e vetë në veri, pra ka disa loj pasigurish. Dhe këtu do dalim të këqështja e vjetër, ajo normalizimit të mardhënjive të Kosovës me Serbin. Duket se gjatë administratës tuaj, mardhënjit me Serbi nuk kanë shënuar përparim, ma dje mund të argumentohet që dhe kanë shënuar hapa pas. Si e shikon ju zgjidhjen? Nuk ka hapa pas, mirë po Serbia ka ngelur pas, me qenë se ajo nuk i pranon krimet që i ka kryer në Kosovë dhe gjithashtu refuzon që ta njohë pavarësinë e Kosovës. Presidenti Amerikan Biden e ka formuluar shumë mirë çështjen, ka thënë që duhet të kemi normalizim të plot për mes një marveshje ligjërisht të obligueshme, e cila në qendrë të saj e ka njohjen reciproke. Unë jam i gatshëm për njohje reciproke, Serbia nuk është, dhe nuk ka kur farfaj
asnjë instancë e shtetit pavarur Kosovës për faktin që nuk e kemi suksesin e pretenduar në dialogun me Serbinë. Kosova është shteti pavarur dhe sovran, qenia e saj nuk është problematike, raportin me Serbinë nuk e kemi normal, duam të normalizojmë, mirë por për këtë qëllim është Serbia ajo e cila duhet të ndryshoj. Tani, arritja e një marrëveshje me Serbinë, sipas mendimit të bizotërues, do të kërkonte edhe lëshime nga Kosova. Pa kush mendon se Serbia thjesht do ta njohë Kosovën pa qesh kërkesa maksimale dhe u zgjidh çështja. A është Kosova gati të bëj lëshim edhe çfarë? Në të kaluarën kemi pasur për një dekadë një dialog në të cilin Kosova bënte koncesione në pritje të njohjes nga Serbia që vije në fund. Dhe ai fundi nuk ndodhi. Tash kemi një zhvendosje të çështjes nga le të themi procesi i stërzgjatur në kohë tek hapësira e një marrëveshje në qendër të së cilës është njohja reciproke. Unë nuk them që njohja reciproke është e vetmja gjë në marrëveshje, mirë po është në qendër të saj. Andaj, përderisa Serbia thot që kur nuk do t'ju njohim, dhe presidenti i saj thot që Reçaku nuk është një ngjarje e vërtet, pra masakra e 15 janarit vitin 1999, atëhere këtu edhe ndodhët problemi që nuk e kemi endi një marrëveshje të tillë. Ne jemi të gatshëm, konstruktiv, të përkushtuar, kreativ, kemi dhënë propozimet tona për deklaratë të paqes, për mosulmim të njëri tjetrit, pastaj për reciprocitetet të drejtave, mirë po janë refuzuar nga Serbia, cila nuk e ka dhënë asnjë ide. Sa e rëndësishme është për ju normalizimi marrëdhënieve me Serbinë? Apo mendoni se do të ishte mirë të normalizoheshin, por Kosova mund të ecë, mund të zhvillohet edhe kështu siç është, pavarësisht se Serbia nuk po e njeh. Prishtina nuk ka pse bën lëshime thjesht për njohje. A e qëndroni kësaj teorie? Ne dëshirojmë që të ketë normalizim, dua dialog për marrëveshje, jo dialog për dialog. Mirë po, më duhet të konstatoj që 83% janë rritur eksportet në këtë vit, ndonëse nuk na njohë Serbia. Investimet e huaja direkte janë rritur për 22%, buxheti krahasuar me para 2 viteve për 26%, pastaj të hyrat tatimore janë rritur për 34%, ato doganore për 31%, pra Kosova është një histori e suksesi e punës dhe qëndresës së popullit të saj dhe e ndihmës dhe mbështetjes së NATO-s në veçantë Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ky rrëfim i suksesit duhet të mbrohet dhe qëllimi i vizitës sime është e para, sa më shumë investime në Kosovë dhe sa më shumë siguri për Kosovën. Gjatë qëndrimit të ju takuat me këshilltarin e sigurisë kombëtare të presidentit Biden, Jack Sullivan, i cili mbështeti fuqishëm procesin e dialogut përmes bashkimit të ndihmësuar nga Bashkimi Evropian, por po ashtu ai kërkoi dhe zgjidhjen e çështjeve të prapambetura, të ende të pazgjidhura. Një prej tyre është çështja e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Kjo kërkesë është bërë edhe nga Bashkimi Evropian. A do ta njohë Kosova Prishtina këtë asociacion? Asociacioni komuna me shumicë serbe nuk e ka kaluar testin e gjykatës kushtetuese në Kosovë. Ajo ka konstatuar që 23 nenet kushtetuese praktike shkilen dhe mund të ketë asociacion të komunave, po jo mbi baza etnike. A mund të bëjnë modifikime marrëveshjes ekzistuese që qeveria e Kosovës dhe ka nënshkruar atëre, parlamenti e ka ratifikuar, a mund të ndryshojë këtë marrëveshje në mënyrë të njëjtë asociacioni? Në mënyrën se si është në frymën dhe gjermën e saj, jo. Atëherë si do të dilet nga ky ngërç? Washingtoni e kërkon, Brukseli po ashtu e kërkon. Jo, çfarë qëndrimi do të marrë? Duhet ta keni parasysh se në qendër të marrëveshjes për normalizim nuk është asociacioni komuna me shumicë serbe dhe nuk ka asnjë zyrtar amerikan që e thotë këtë gjë. Në qendër është njohja reciproke. Nuk kemi nevojë ta heqim nga qendra njohjen reciproke ta sillim asociacionin. Ka kaluar ajo kohë. Dhe tjetra që duhet të theksuar është se në shtëpinë e bardhë unë prita nga zotri Jacob Sullivan, i cili është njeriu kryesor i sigurisë kombëtare. Dhe për këtë qëllim unë kam ardhur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Investime nga Amerika në Kosovë dhe siguri për Kosovën, sidomos nga Amerika. Me këtë rast, unë kam treguar lidhjet e fuqishme që Serbia i ka me Rusinë. Pastaj në të gjitha takimet me afër 20 kongresistë dhe senatorë, kam kërkuar që të mbyllet qendra humanitare ruse në Nish, pastaj të hiqet zyra e Rusisë brenda Ministrisë së Mbrojtjes në Beograd, dhe gjithashtu një zonë rrotull kufirit të Kosovës me Serbinë, ku ndodhen 48 baza operative, ushtarake dhe të gjendarmerisë, që janë ofenzive, të largohen prej aty. Pra, për sigurinë e Kosovës, kemi nevojë për një demilitarizim
të një brezi rrotull kufirit të Kosovës me Serbinë. Dhe të gjitha këto gjëra unë kam diskutuar dhe mund të them që lidhja jonë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës është teje të fuqishme, është e pathyeshme dhe është e tillë që na e bën Shtetet e Bashkuara të Amerikës partner, aleat dhe miq të përhershëm. Presidenti Vučić është shprehur disa herë se trysnia mbi të po rritet nga Perëndimi, nga Washingtoni, nga Brukseli për të normalizuar marrëdhëniet me Kosovën. Apo shohët dhe një të trysni dhe mbi ju, mbi Prishtinën? Nuk do të kësha quajtur trysni, unë kam bashkëbisedim në formë partneriteti me të gjithë, barazit të paleve në çdo situatë, dhe Republika e Kosovës, ndonë se nuk është në NATO, dëshiron të antarsohet në programin e partneritetit për paqe. Është absurde që Serbia ka program të tillë me NATO-n e nuk ka Kosova. Serbia, e cila pretendon një lloj neutraliteti karshi invazionit rus në Ukrainë, që është një gjë e shpifur, dhe ne kërkuam që të ndihmohet Kosova për programin e partneritetit për paqe dhe gjithashtu kërkuam që baza ushtarake amerikane, e cila ndodhet në Bon Still, në pjesën lindore të Kosovës, ta ngrisë statusin e saj në një bazë të përhershme. Zyrtarët e lartë amerikanë kanë theksuar se normalizimi i marrëdhënieve të Kosovës me Serbinë do t'i kundërvijë përpjekjeve të Rusisë për të destabilizuar Ballkanin. A mendoni që në këtë kuadër sot kur po ndryshon tashmë gjeopolitika e sigurisë të Evropës, është momenti i përshtatshëm të duhet shfrytëzuar për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë dhe si mund ta rrihet kjo? Padyshim që neve na nevojiten marrëdhënie normale me Serbinë, mirë po për këtë duhet të ndryshojë Serbia. Kosova është në rregull, e orientuar ka Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian, NATO-ja, Gjermania, Franca, Britania e Madhe dhe Italia, pra ne jemi në rregull. Ata që nuk janë në rregull do duhet të ndryshojnë. Dhe ne në këtë insistojmë, konsiderojmë që tash është koha që Ballkani Perëndimor komplet të integrohet në Bashkimin Evropian, por e kemi tash edhe një problem shtesë. Rreshtimin e praktik të Serbisë me Federatën Ruse, Serbia me këtë çësje po e shëndron veten në një Bielorusi të Ballkanit, ndërkaq në anën tjetër Republika Serbe me Banjalukën e saj po bëhet një lloj Kaliningradi në Ballkan. Dhe këtu Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë rolin vendimtar për ta ndryshuar gjendjen për të mirë. Si janë marrëdhëniet tuaja me administratën amerikane? A jeni kënaqur me mbështetjen e Washingtonit për vendin tuaj apo prisni më shumë? Unë besoj që Shtetet e Bashkuara të Amerikës e njohin mirë Kosovën dhe kombin shqiptarë dhe e kuptojnë që nuk mund të kenë asë një komb dhe shtet tjetër si kurse neve sa i përket vlerave të përbashta që ndajmë dhe qëllimeve të përbashta që i kemi. Por në këtë situatë ku e gjithë vëmendja është e orientuar në Ukrainë, është detyre imja si kryeministri i Republikës Kosovës që të vë theksin që një pjesë e kësaj vëmendje duhet të shtohet në Ballkan, pikrisht në Kosovë, me qenë se nuk ka javë që nuk na përmendin krerët në Kremlin, të cilët e shohin Kosovën si një shans për ta sulmuar edhe NATO-n. Pra, nuk e mbron vetëm NATO-ja Kosovën, e mbron edhe Kosova NATO-n, sepse e mbron rrëfimin për ndërhyrjen e suksesshme të NATO-s në Ballkan. Zotë Kryeministër, ju faleminderit. Faleminderit dhe juve. Ishte kënaqësi. Gjithashtu.